Ishtë, ju keni mendimin tuaj dhe unë jam shumë dakord, por vlerësimin tim skuadra Ignatis në këto 8 javë para ka prodhuar me të vërtet lojra mjaft mira, gjithashtu në 5 në 5 ishallah smes mu, ishallah tash un po të bëj përgjigje, ishallah smes mu atë merrti ekipin, si unë shoh kamrena dhe unë shih po do marr ka lojë ekipe dhe do kam konflikt interesi, unë jam i drejtë për të. Unë dhash përgjigje ndonjë të do vazhdu prap. Jo, ishte, ajo do janë vend para fundit, të shi, ti pëthu mu, ka qenë mirë, s'ka qenë mirë. Por në 5 ndeshje nuk ka pësuar asnjë gol. Kjo është, unë shpresoj shumë që Ignatia të shkoj, të heci sa më mirë, por disa gjëra që janë vërteta, unë do t'i them. Po të vërteta, po unë të përgjigja, ka lojtarë, po është ndërtu struktura skuadrës jo mirë, sepse ka shumë organik, shumë popullim në reparte që duhet të kenë shumë opak. Unë shqip për flasë, s'po them që janë lojtarë të këqij. Faleminderit.